Rajoni i Lezhës është kthyer në një destinacion mjaft të pëlqyer për eksploruesit e natyrës, teksa jemi në stinën e Vjeshtës, numri i turistëve me kampera është mjaft i lartë, kryesisht në zonën e Ranës së hedhur në Shëngjin. Të ardhur nga vende të ndryshme të botës, turistët vlerësojnë bukuritë natyrore, mikpritjen e vendasve dhe kushtet e përshtatshme klimatike për pushime në çdo stinë. E kam parë në Instagram vendin dhe vendosa që të vi bashkë me familjen time. Lezhë na ka tërhequr shumë. Këtu ka det, lagune dhe mal, dhe mbi të gjitha ushqime shumë të shijshme. Me pak fjalë po e kalojmë shumë mirë, pasi dhe njerëzit këtu janë shumë bujar dhe mikpritës. Këtu te Krana e Hedhur është një mrekulli e vërtet dhe po qëndrojmë për disa ditë, pasi dhe moti ka qenë ngrohtë. Pasi kemi shëtitur në disa vënde, bashkë me një grup mish, vendosëm që të vime dhe këtu në Shqipëri. Lezhë na e kanë sugjeruar dhe vendosëm që të ndalojmë, po kalojmë shumë mirë. Natyra dhe njerëzit janë të mrekullueshëm. Do jo sugjeruja çdo kujt që të vi këtu, sepse vërtet ja vlen të kalosh ca ditë. E dua shumë Shqipërinë. Shëngjini po tërhesh turistë shumë nga gjithë bota edhe gjatë Vjeshtës dhe në këtë drejtim kanë ndikuar edhe moti ngrohtë me diell, thon operatorët turistik. Ata prej Gjermanisë, prej Austriet, Holland, këta ju mungon kja temperaturë. Kja është verë për të atje. Apo në të vire shëtisin, gjithë Shqipërinë. Po që mesin, mesin për të onë. Që rrinë të vinë, planifikoj me najti i ditë. Dhe mesin në një javë, dy javë. Fillojnë edhe në banë edhe punëtorë. Këmë të ndonë me punu, dënë me një mundë. Në një në ratë. Përsyje pëse i bajmë mund një ratë, na i thamë të thjeshtisht i la mund njësin shpi. Kras bregdetit, Lezhë është mjaft tërheqëse edhe për kulturën, historinë dhe gastronominë, duke ofruar në këtë mënyrë turizëm gjithvjetor, ndërsa numri i vizitorëve vendas dhe të huaj është gjithnjë në rritje.